Kush është infermierja që i vodhi lekët dhe kartën e bankës pacientit që vdiq nga Covid? Roniada Hysa, infermierja e Spitalit Infektiv në Tiranë, u arrestua nga policia e kryeqytetit sepse i ka vjedhur një sasi të caktuar parash një pacienti që humbi jetën nga Covid-19. Infermiera 30 vjeçare me banim në Durrës u arrestua pasi në bazë të pamjeve filmike rezulton si autorja e vjedhjes së një shume parash në portofolin e shtetasit KD i cili ka qenë i shtruar në spitalin infektiv, ku ka ndëruar jetë nga COVID-19. Kalzimi është bërë disa dit më parë nga djali i të ndjerit, shteta si FD, 25 vjeq, i cili ka deklaruar se nga logaria bankare e të atit, ishte tërhequr shuma 60.000 lek të reja. Në bastë të provave filmike, ka rezultuar se dhe shuma e parave është tërhequr nga shtetës se Aroniada Hysa, infermirja në spitalin infektiv, e cila ka pranuar autorësin e njarjesë. Hysa e ka nisur karierë në spitalin e Dursit dhe më pas është transferuar në Tiran. Pas denoncimit, ajo u arrestua dhe pritet që të dalë para gjykatës e Tiranës për masën e siguris. Mos haroni të bëni subscribe në kanalin ton në Youtube, jeto shëndetëshëm.